gjatë orëve të para të mëngjesit ka ndodhur që një banesë ka marrë zjarri, që si pasojë ka lënë edhe një fëmijë të vdekur, cilat janë informacionet lidhur me këtë rast. Po, sot rreth orëve të hershme të mëngjesit, në ora 1:40, stacioni policor Gjakov ka pranuar informacion se në rrugën Yllmërina, në një blok banesor, një banesë ishte përfshirë nga flokët. Patrullat policore dhe zjarfiksit kanë dalë me ngjarje, kanë bërë evakuimin e banorëve atje, ndërsa pas shuarjes së zjarrit në banesën e fjalë është gjetur viktima, femër kosovare, lindur në vitin 2011, për të cilën mjekët kanë konstatuar vdekjen e saj. Njësitët relevantët policisë kanë dalur në vend ngjarje, si dhe është njoftuar prokurori publik në konsultimet të cilën është iniciuar rast hetimi vdekjes dhe zjarrvënje, si dhe trupi pa jetë i viktimës është dërguar në Institutin e Mjekësisë Ligjore për obduksion. Në ora 1:50 kemi marrë lajmin që është duke djegur një banesë në qytetin e Gjakovës, ku quhet Bllogu i Ri. Edhe më njëherë njësia jonë ka arritë në vendin e ngjarjes, ku bëhet fjalë që është djeg një fëmijë, një vajzë dikon 11 vjeçare, po njësia jonë me tana kushtet edhe me tana përpjeket është mënu që të bëjë gjithçka, po fatkesisht nuk kemi mujtë me intervenu që është duhet. Po kështu që kemi intervenu edhe dy të më shumë, të cilët i kemi nxerë pej banese dhe i ndalë palëndu. Pra përsisht sa ori pa gjatë që kemi ndalë në zjarë? Pa përsisht të gënë një gjysore, rrath një gjysore, të pas edhe civil për rrath aty, duke se dhe ata jenë të interesu me ditë qka bohet. Ka njerë edhe aty kemi ka pak pëngesa, adin, jo, po që t'ju interesën me ditë qa të bohet. Keni arritur në vendin e ngjarjes, vetë banesa ka qenë e kapluar nga zjarri? Kur kemi arritur, dikon po, se na për 2 minuta kemi shku në vendin e ngjarjes, po kur kemi shku në aty, gjithka u konë e pa mundshme. Se para për se o konë ku flenë ajo qika, ku ka flenë tesh rast edhe arse është o konë e pa mundshme. Në shumë nga të regu jo qysh e pa që ndodhin gjarja? E kemi pa vetën flakën, ku shqit në kanë lejë, më këto thmitë të ju në ardhëm kanë tirë në gjumë më konë, me burin e ndonë fjetjes, e shku hi mamimi të kallë, edhe ku shqit këtu kanë trokit. E kemi një zhurmen, e kanë nëllë, e kanë lejë mëru policinë, kanë lejë mëru zarfiksat, me shpak nuk kanë vanu shumë zarfiksat. Kanë nëllë me njëherë këtoj? Me njëherë, policia është ardhë me njëherë, ndima parë, e kemi pa flakë e neltë, edhe nuk e kemi ditë që është të ndodhë. Mi shku nga kanë thonë me dalë jashtë këtë banesat, kemi trokit këtë kohë në për dyrë me dalë jashtë. Se shumë i ca njerëzë venë kohë në gjë. Kur dollet jashtë, e patë familjen? Familjen e pamë vetëm atë burin me njënin, me thmin. Thmin tjetër se kemi pa. A i mas ne ju ka të regu polisve që e kam thmin tjetër, dhe kënë hypë në eltë e kanë po të kallën kretë. Nona, ty në ka qenë? Ja, s'ka qenë nona. Nona s'ka qenë. Kënë po ahetë shumë plomë? Nona ma uardë mas ne, mas në gjarjes, që e ka ndodhë. Nuk i dim tjetër, sa s'dim, heqë kur zho, përbes nuk dim sa. Të përmajon të një ditë edhe?